going home. 두그끝나무서서너베트미 세지스 모칼라 호세나 머른콘 벌다시니체 마스콘 무서서 Vet mi seci smokalja o zemra mërën kon për dashni që më skon të kuj hanë dhe shkëllqy vet mi tare si unë je unë ri me kange ti me drit unë djenja tona i kanë grabit unë ri me kange ti me drit unë djenja tona i kanë grabit oj hanë Oj kang, oj nat, i vetmu mu ne jam Por nata, bështjel vetëm qësin As ku në shkëndin, do ju Me më shëqnu, më kanë lan Jem kam braktis që m'kam dashunu As ku nuk shëndin Do ju me pëshëqnu Kalla Jem kam braktis që m'kam dashunu Shifër të lartë mbire Vetëm kënga mu më nje I vetë mu me brengat ma Shkojnë hare së si shdë gja I vetë mu me brengat ma Shkojnë hare së si shdë gja Oj han Oj kan Oj nat Oj nan I vetë mu më ne jan Imrama. Imrama, mirë se keni ardhë dhe faleminderit që na e kënaqët veshin e syrin me këtë muzikë të bukur. Me hanën e Muharrem Çenës. Tash e sa vjeta po që na e sollën në këtë version jashtëzakonisht të bukur. Pra, me ne sonte do të jenë grupi String String, vëllezrit e famshëm Fanaj. Faleminderit për njërë. Çfarë keqe? Violinën e ka thyme. Violinën e ka thyme. Rrugës u thyme, po kryen punë edhe kështu apo? Bën edhe kështu. Ço është kjo batuta që thon për violinën? Është violinë elektrike edhe vetë dizajnin e ka kështu, domethënë nuk ndikon kur gjë në tingull, por njerëzit kur e shohin habitin thonë, "Wow, çka ka ndodhur me këtë violinë?" Zakonisht gjysmën shtëpi gjysmën në veti. Po thyr rrugës. Atëherë me festimin do takojmë pas pak. Mirëmbrëma të nderuar shikues edhe mirë se erdhët në programin e verës në RTK. Mirëmbrëma kudo që jeni duke ndjekur pra këtë program të verës në televizionin e Kosovës, në Prishtinë për shkakun në disa vende ditë që kanë nisur të bie shi. Ktu fatmirësisht ku jemi ne jemi rehat edhe nuk besoj që do të na prish punë shiu për ta ndalur transmetimin, duket që edhe Zoti është me ne sonte në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Deri rrugës po. Bereqet, kështu që person të let pushoj deri pas emisionit. Shpresoj se kështu do ta kemi mbrëmjen. Atëherë pra dhe sonte besoj se do kalojmë çaste të këndshme. Shpresoj të keni pasur një weekend të mirë edhe ta keni nisur këtë javë mbar. Edhe natyrisht ku më mbar se sa me Radio Televizionin Publik të Kosovës edhe me verën 2019. Fakt të vera 2019 që sapo e përmendi Flanza po shkon drejt fundit, është kjo java e fundit e këtij sezonit të verës së verës 2019. Ne nuk është që nuk jemi lodh, por më shumë e kemi ndjek këtë pjesën e kënaqësisë edhe as më parë kur kemi marrë një, si më thon, mesazh kthyes të jashtëzakonshëm nga shikuesit tonë që duken se janë dorë të kënaqur me këtë sezon me mysafirët që edhe sonte i kemi të tillë që sigurisht na ofrojnë një mbrëmje të mirë për juve ku do qeni. Atë po fillojmë një herë me prezantimin e mysafirës parë. Okej, po e prezantojmë mysafirën e parë është një zonjë, një grua shumë e suksesshme edhe në shoqëni civile, por edhe në politikë. Nuk e di tash sonte do të flasim kështu shkarazi për politikën se duket është e pamundur në Kosovë të flasim për një temë të mos përmendet edhe politika. Është pat marrë një çmim të jashtëzakonshëm nga State Departamenti amerikan si femra ose gruaja më e guximshme e asaj kohe, një çmim që na pat bërë krenar gjithëve, mirë po ka qenë aktive
inclusive në shumë fushat e tjera, edhe në muzikë, edhe në shkrimin e skenarëve, tash vonë po e them si politikone, Valdete Idrizit, që na vjen nga Mitrovica. Mi të presim e njerë. Knaci që i me neve sonte, në fakt të kishim komunikuar disa herë me Valin, po nuk nga përputheshin terminit edhe ma në fund u bë kjo smeti që thomë. Veç shumë bukur, shumë bëm pëlqen. Ja, sonte, pa ndirë shumë që kesh prej gati shmërin. Po shpesel që do të kalojmë qastet kënë shme. Pa dyshe. Atëherë do të vazhdojmë me njëmë në prezentimin e misafirit të dytë. Misafirit dytë është një ish kolegë yni, pra me shumë vite karierë në gazetari, e viteve të fundit i është përkushtuar politikës. E përmendi Agroni që Valive që ka fituar një qmim për guxim, e i tillë është edhe mysafiri i radhës, jashtëzakonisht i guximshëm, është ky Milaim Zeka, të cilin e ftojmë njëherë. Në me Valdi ku gja guxim shumë, mos i ka guxu më ardhë me mua sonte. Po, e fakt nuk ka... Kështë që ka guxu më ardhë me Milaim? Nuk është pak sip që me thonë drejtë. Pa, Milaim e tha diqysh, tha, knos në tha, kur rrim bashkë dhe s'keshe, tha shqyqyr se kesh se ki plët që ta shtin kancerin atje. Nuk është pak guxim dhe nesit kemi ftu Milaim, se gjithë është një farë loj risk, unë thoi, za me ftu Milaimin. Se prej gojës është... Këtë me violin që të e tash kjo muzikë, po, për fotin e keqë politikantë tonë, këm pas thonë, pjesa dërmusës kanë qenë kur rrasë në biblioteka, s'ledzojnë, e shumë pak kemi investu në kulturë dhe në muzikë, që une e admiraj këtë drogë. Po thumë, ja pas bleni violina? Ja pas bleni që si parë qajtojnë. Po mu i veç në gjitësin, kjo ato pjesë t'i ka dhe kryet ma letë. A ti kishë ro kjo defit, për shamu, ose të ponit ja këshin blese, këta. Po, me def ma shumë. Valdete, Milaim i aty, po. E flonza kule, po. Flonza, ti ofër flonzës, po donë edhe mirë, po bonë, kështë të nebojmë edhe këtë balansin gjinuar. Fakt ta shpesho edhe që në kemi kombinu me ngjyra, bar dhe zi, jo kështu për gjininës të aninës, edhe najna bu gjinias një ojë se shumica politikanëve agronë. Tash ke fillu, Milaim, nuk e di, shumë që di, ke fillu, ke shumë ma shumë karjerë si gazetar, pak vjetë karjerë si politikanë, po po e ndinë vetëm duket ma shumë si politikanë, a? Ja, me thonë drejten... A funa e fundit gjithë mund t'identifikonë? Me thonë drejten, gjdo politikanë, gjdo gazetarë që kyqet në politikë mundet lirisht me thonë se gjatë krejt jetës vetë ka qenë edhe në politikë. Gazetaria... Po, edhe muj me thonë që mas mire në Kosovëve këmë di vetën gjatë këtyre dy viteve si deputet se jo morë vazhdimisht me gazetari hullumtuse. A ke zbulun diçka që është e panjuar për publikun dhe i dash? Po maspori, për shamull, kena muj me thonë gjysë kamioni dokumenta veç për Post Telekomin e Kosovës. Dosje, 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 edhe plot skandale tjera që s'pëdu sonte me full, po... Ja, në fakt, sonte kishë bo mirë shumë në kursi për politike, sa po përfundoj një debat politik në televizion në Kosovës, e thashtë edhe në prezentim që një famnyre kur i thirë politikant, gjithësysh kemi folë edhe për politiken, po ne po mundohemi këtu shkara ze, me ju njoftë në një pjesë tjetër. Valdete, në fakt, po tash, në fakt, s'po kemë kam i politikës me nërë, për them se shoqni civile aktive prej mas luftës edhe një famnyre e braktisë, në thojza, për politiken. Pse është ka që atraktive kjo politika? Po pajtona me Milaimen që tha edhe nga zetari e bën një farë politike, edhe në qëqëri civile është një grupi njerëzve të organizumë që dojnë me ndërru politikat, gjithë në pirë publikut. Mënoj që është një kohë që djeli shkën aty komunit me erë një kontribut maksimalisht, edhe më smetrajt këtë gjamirja më aty, shte që unë ju mësu, po get, ose më njeku svidat, ose i njeku në, së po di, po si duke të në dhe svidat këtë gjamir, pja dolim, Po më nëjë kogja rahat, tjesh rahat nëse mëjë me thonë këtë situatë në cilë në gjindë me si shtetë, bërë si shëqni. Po në fakt është të dhejë tjetër, Milaim edhe Valdete, që thonë, shumë njërës të azam jenë futë në politike, po thonë, për me ndryshu partit e egzistu se politikën, edhe mandej kanë përfundu duke u ndryshu vetë, përshka kësë është shtirë me ndryshu që të strukturë. Po e zbuloj, po njeri prej faktorëve... Njeri prej faktorëve që më ka shty mu putë në politikë, ka qenë edhe flanza, edhe te, edhe pëllot kolegë në RTK. Hajde. Më thajshë, ajde bre, bama, ade, qka jetë i bon, bëllë, i e ljollë pe gazetarisë, kështu që të këshyri.
Kështu që mirë kështë boju dhe me ardhë me mua. Të këndë rridhëm, ljarë politikë. Mos tuj që s'ke marrë ftesë publikisht për aderim. Lutë në plonë, sa është koha e aderime, adem, edhe te agroni. Unë edhe agroni kismet mas në misionit, po aderojnë ampushime. Ndash ju qoj në ambasat, dikun ku doni me punu, ju baj ambasadora, po, muj mi bo. Ndoshe veç falë një kështu për pare, sa dëni që ka dëni. Ta është kjo fjerë, kështë seriose, mos nuk është mos të ofertë mirë për mua. Po, jo, për ty në herë. A, për mirë, po, për ju si trim, do më thonë partia që lërën e ta kojë gjithë trive që të mirëve, si kur jene jo gjithë kohë hapsirë. E të regëm një, a bashkë që këtë që lës partisës kam zonë. Jo, mos e bërme, e bërme mos e bërme për parti. Jo, valdete, a që ka shkopën që shtu bon ofertë atë zakonisht? Po, mas e një se Milahimi thash që atë harë që dhone. Në orë stadion me violin, kështu të garantoj 25% doljum. Mirë, e përmende, Milahim, pas një kohë gjatë si gazetar, i fute politikës, edhe unë agronin nuk përmoj menë që të kemi thonë shkon politikë se... Në keni thonë kafe. Neve përna mungon, neve përna mungon fakt në të pas. Milahimi gazetar. Që të plejnë apet. Që shë priti rethin? Që shë priti rethi, shoqënia, familja, njerës të ofërt? Pash, hyrja në politikë në që se nuk kënë për dy qëllime. Që se synë me qëllimin me rajt edhe me vjedh, mësëpore është humbje shumë e modhe sakrifice modhe personale edhe është svit shumë e modhe për familja. Une, flonëzët edhe agrunim njëfni që une jam për një me familjarë edhe mërëna shumë me fmitë, mërëna me vojzat, ju këmë kushtu... Këto e këmë firmë e është? Po, shumë ju këmë kushtu ko, dhe me thonë fëmive me në gjezë darë kanë e, gjithë e dinë që në mas gjorshve s'ka ndollë kur. Kështu që tash gruja ime po thot veç adin frigoriferin kur peqeli po del edhe ftyra jam tash vis në për televizor aty ne. Po me të vërtetë tash sakrificë shumë e madhe. Andete ça se për të pyeta për politikën, domethënë ti po thua që ke hyrë aty për me ndryshuar normalisht edhe dhe i takoni brezit që duhet në inkuadru për me marr vendimin për me mujt me ndryshu jetën e njerëzve madje për në Kosovë e dim që ka shumë nevojë për ndryshime. Po çao ndryshet e politika në fanyre, ndryshe është kur është në shoqëni civile, ndryshe nga media, ndryshe është kur futesh brenda edhe i shë proceset prej një kandi tjetër, prej aty ku merren edhe vendimet. Unë nështë e kom pas pak ma letë se kom qenë aktive gjatë, po duke o dhejtë Civikosin, ajo platforma Civikos tjeshtë këna bashkëpunu shumë gështë me dhe me institucionet, se vetë misionin t'ile ka pas, me kriju qatë hapsirë për me bashkëpunu edhe mësë me ushanë dërmi të veti. Dëmë thonë për me u mirë kuptu se gjithë kënë venat e zhvillume, dëmë thonë ajo fryme bashkëpunimit eksiston, po thjeshtë është me gjitha atë e kur jenë në shoqëri civile është ajo vija, kështë flasim të vendimarja. Për shembol, unë kam qenë, edhe duke u dhejtë Civikosin, kam qenë gjithar vullnetare, komunitoru, qeverisën lokale në Mitrovic, me një grup tjetër qytetarve dhe aktivistve. Edhe ndrysh është kur monitoron e ofron një alternativ, kritikon, e ndrysh është kur t'jam synë me u dhejtë. Po tash për shkak të pozitës që i edhe pse ende nuk e ke një pozitë si politikane, po. Po, se shpejt do ta kem, ka dalë. Po shpresoj. Po mendoj tash po shpresoj vjen që po ta moj anën, po a më mi kallzu flonzës diçka. Jo, po vetë po duam të thon. A ja u din mandi hallin më shumë edhe atyre shoqëri civile dhe me lajmi gazetar për këtë kandi si politikan? Po, ja u din, natyrisht se do të vënë tia aty. Bashkë vjen me ta po. Qëri më rëva që dy herë po pajtona me ty Mila e mirë po. Çudi ha. Po bre. A do të thonë se po në koalicion ti si? Ke me ardhur po pajtona. Po skor mor ban. Di kush me kush. Edhe do të thonë po pajtona se mbarësisht me çfarë qëllimi normal të hyn. Absolutisht unë jam çike valdeta që shëm kanë edhe para 2 vjetëve edhe para 3 vjetëve. Edhe me të njëjtën gjuhë, me të njëjtën mision, me të njëjtat dhe më thonë qëllime. Në që se kamera më një kështu dhe me leviz pak mi kalzu flonëzës diçka një befasimi. Hajde për hajde. Ka befasie? Që vis për cëllën pak kamera. Që është kjo në ispilota që po bërë befasie veç më shumë. Qëte? A di se, jo se i këmë thonë kësoj që nuk ndryshojnë politikë, ka pishe flutura vrapon mas njeri të mirë. A zakonisht mas shumicës politikanëve vrapojnë veç mizat. E kjo është flutur. Qore, qëve.
Po, tash, ku pe din që ka ardhë për ty? Po, ka ardhë për mua dhe për Flanza, më shire. Op, tak, trak. Na e kemi një kinë që aty po së penzirin, tash, se në fakt ju nuk e dija, jeni një ekip ty me Flanza, unë e me Vardetin jemi ekip këtë emision. Mirë, se e kemi do lojna dhe në me Vardetin e di që kemi me fitur. Allah, lojna kam me mujtë Vardetin. E, tregëm një të lojnat se kam shumë e rakit pjesën e fminis me ditë për juve, për shumë. Dhe di që periulla fminis për gjithë kërë është më e mira. Apo dhe me dit a kena lujt si Ramizi? Jo, s'po di qa ke lujt, po. Qa ku i të vrejo se i periullet vitej? Hje ka loj, qef. A të regojt diçka pro shumë seriosisht? Qysh ka qenë si fmi? Si fmi, gjyshe i me të regonte që gjyshen e kam hotin bi jamërën të Likovcit, e kam pos. Të regonte që më ka gjithë të full me lule, të full me qingja, ku më lujt me kali, me qen. Mas që soj periullat kanë shkru dikun, Andrea? Edhe jëmë konë shumë i pasionum bas shtonzve. A u tan, po. Në lojna nuk jëmë konë shumë i pasionum, sepse kam najt, kam qenë fëmi vetë mum, kam ledzu shumë. Edhe, dhe thëtë kryesisht, lojna që i kumbo, i kumë hyp kali, dhe më thëmë, e kam vrapu me kali. Qenin, për shemblë, si fmi, kam posë 7 vjetë, i kumë dhonë qaj prej gotës ti me qenit. Edhe dy shtonë që i du mas shumë të janë qeni dhe kali. A vazhdojnë me pas një të dashni? Po, kur jëmë pranu në punë në radio televizion suedisë, i kam thonë ishe i festime, që kam shikimin e qenit edhe në hotin e qenit, po e kam edhe njerëzilekun e kalit. Sepse kali kur dzo është kur nuk të shkelë. Ka lërlëkun e kalit, i bje, me thonë. Ka lërlëkun e kalit. Jo, e kam njerë zilekun, sepse une asnerë nuk thyna këtu, dikush me në thonë kali ose qenë. Shikoni, sëda, gjithëm ka thonë vojza i me ima, ty ardhë prej Shqipërisë, edhe filloj me qojtë. Babi tha, apo të kujtuat qeni i Bushit, George Bushit. Qfarë nderi i boni kombi Amerikan, gjatë vërrimit presidentit Bush, ku ja morën qenin edhe pe. Kështu që me dosht ne njeri tjetrin, so qeni dhe so kalli, ishëm uhy ja 200 vjetë për para. Jo, tregëm të kjo pjesa, se s'ka qenë shumë me popularizumë atër, tash përlidzojmë e dime që edhe luleve bën me ju folje, kafshve bën me ju folje, se të kuptojnë njërën e vetë. Po në atë ku kur ke folje me luleve, me kafshve... Falë si fmi, thash. Po e di, që ka menu tjertë? A ka menu që kjo fmi maj veçan për tjerve? Po tash në klasën e 4-5 kam fillu, klasën e 5 kam shkru poezi. A po kuptan, edhe une gjithmonë fulli me referanca, e më kokrytori grupë të letrarë, kemi qenë shu klasë me Fadil Bejken, doktor Skender Kaboshin, edhe kum kënu për shemull, prej klasës 6 fillore kam kënu në orkester, kam qeni vetëmi djallë, ma djem kujtuat si sot i kam kënu 3 kongë, këtëse më i qikë, Librash DM, edhe mori vjollëca që qelë në saksi. Në saksi, tash, po. Tash një festival, vend që me thomë, thanë thuj bashkë me Fadil Hoxhën, unë thash bashkë me Enver Hoxhën, edhe bua atje një farë rëmuje, apo këtën, po unë jo morë, do thëtë me muzikë, më vjenë shumë keqë, që unë nuk këmë posë fatin miro asë një instrumenti, edhe për këte investoj të vajzat e mija që i kam që gjitha në shkollë të muzikës, vetëm përshkak se andërë e kumpos me i ronë një instrument. Qërën kongë prej qasoj periullë dhe prej qëtë një trijave, po na e kujtojnë qëtash? Me kënu një refren, një pjesë? Po, Librash DM, kur do me thonë nuk i harroj ato kongë? Librash DM, osa shumë të dua, buzë shkombini to jenë dërtua. Ta një okë që mu i qike, që shkjo tjera. Kozhon i zo, a, muzikan? Kam të vazhdo dhe muzika. E valde, d Unë e një fëmi gjallë këmë qenë gjithë, jam rritë në Kalablak, kështu që kemi posë, dhe më thonë edhe lojna në shpe. A ke qenë t'ilë që edhe brenda familjes, kur jetën bërësi edhe luftën për drejta tua, du t'me luftu pak ma shumë. A, gjithë edhe, se mbjetë e shana shpak më dhejtë. Gjithë jam konë, kështu, këtë gjak kam gullëse, dhe kur këmë dojshë diqka me arritë, gjithë e këmë arritë. Këm lujtë me lastik, në që ka të lujshë e madene, ima e sësa po. Edhe, do më tonë në shkollë, këm qenë fëmi shumë aktiv, me aktivitete kulturore gjithë e marë. Këm qenë këzëll kuqja e shkollës. Zdisa vjetë resh, do ka në rivali atëherë organizojshën, se na aty, une ku jam rritë në verit qytetet Mitrovicës, se s'ke shumë, do më thonë kofshë edhe sajnë që me mujtë me lujtë, po, do më thonë qatë kjesët. Kofshë që po bëmë dur që kallin që ke lujtë, e që kom kofshë atë.
Jo, më nuk është që e kja të lutur në ndë. Jo, po di shta me dita dhe cila kohë që jam unë. Po se më falë valdete. A dhe e vesin shtu një shqiptare edhe një Amerikanë, një suedezë. A dhe po i lafdrojnë burrat, suedezja po dhe të kam burrin si tiger. Amerikanja po dhe të ne kam burrin si ari. Shqiptarja, tha edhe një fargjonje, po shpegjonj që para. Që që e që ato valdet disha me ditë që fargjonje. Valdetën edhe tash njerëzi që rrethojnë, pojnë që është shumë energjike, shumë pozitive, shumë e areshme. Të me thonë, ato virtite që ke pasi fmi, kam përcjellë dhe... Ma ka dorë që shtu gjithë. Mësë me ko ku jetë kësha votu kështu mas 2 vjetëve. Ajë të më votonë që në vitë, ke me votu. A ju kujtojnë andrat e fëminis? Qëla ka qenë andrat e fëminis? Keme ndu në herë, për shembul, vetën pozitën ku jetash? Me thonë drejtë, këmë posë qefë më bo aktore, mas pori. Edhe po. I e pas këndi e kësi vërru? Po, se ju morë me aktivitetet ndryshme në shkollë, edhe i kishëm aty do skeqe, do aktivitete. Edhe tani, dhe më thonë, kërë rrita si to, të skeqa që mirë, s'kishim mundësi ekonomike me shku me studiu, me orën Prishtinë për Mitrovice, fmi që shë e thash Kallablak, po ajo së më ka ndalu në më morë me artë edhe me teater, dhe më thonë, i kemi themelu diso teatra, edhe në bashkë jo vetë une, po diso trinë që kemi qenë atë ko, edhe kom studiu qaqë së më ka imponu, dhe më thonë që më s'me me të parë si mu me ta manë qysh. E kështë që kjo ka qenë një, tani mas ne dikur, njeri po kom dosh me u bo psikologe, po edhe psikologe, da më thonë, nuk s'kisha mundësi me studiu, po duke dosh, qështë jam kam gullë që kam qef me bo punë të mirë, për me realizu rolet e mira në shfaqe që i kisha, normal që detyrimisht duhet lezeja psikologi, thjesht me studiu një karakter, pse silët shtu ashtu, kështu që për fundim këmë marrë që këmë bo bashkë që këmë doshtë. Kështu që jo marrë me teatër, besa për një 17 vjetë. Pra ndaj thashe edhe ke shkru skenare për tjetë dhe televizionëve dhe të shfaqjeve. Kemi pas këtë gjatë do aktivitete, na pëmënoj gjithë jam kona aktive. Valdetja profesionin bazë cilin e ka? Valojmë, kështu jam ingjinier e geologjisë. Apo? Po, veç atë profesion se ushtë. Dhe që mora si herë, jo, tani këmë përfundu një master. Mi dajmë një flutër dhe të unë herë, shka të më thonë kjo se di, është vajza shaj tonës. Jo, kjo është me vogën. Shaj mirë. Kështu që edhe të tërë qka tani këmë studiu të punu, të provu të bërë atë bashkëpunime të dërtu që atë poqen që dhe në pelypim edhe sët, poqe që ndrushme. Studiova tani edhe menagjim konflikteve për me bërë punën ma të mirë. Kështu që gjithë shkaj. Bre, kja pas ka dhejzë konflikte në të rëndinë. Bre, që atë ku është fajtore. Valdet, a ndrojnë vendet? A ndrojnë këtë të tëmë, po, e di që je fleksibile, po jo parësyë. Tash, ke shku skenara, kine i pyetje për midajimin e jo. Ndërkohë, dërsa të buonë gati. A se përse që loj me kufje. E ke përcjell me lejime shumë gjatë edhe si gazetar edhe si politikan. Cila pyetje kështu masvarit bjen mend, sa të kujtohet me lejim zeka. Ose diçka që s'ke ditë për me lejimin e që ki qef me kuptu. Gjama e vetë për lejimin. Ose nëse s'bjen mend, ndërko... Po, ajtë që vesëm... Po, diçka, me lejim është i hapën, që dush. Vic më sëmë vetë pa lidhë, kështu në najsan më mskuqë. Ja, ty nuk vetës, ty nuk vetës o antori... Jo se është transparent për krejtë gjithë. Bilajem, ty nuk vetës o antori, kështë në sigurimet. Oke, oke. Se ku vetë dikën atërë, po ty du me të vetë atë fotografin që është historike, jo tja, dhe më thonë ideja kuj të konë nërë kom të grusë që ke dojë. E, bravo. Sinqerisht, për të pësë është fotografi, do shavec me di ideje kuj ka qenë. Edhe fytje shumë i mirë. Edhe mesajën është, po. Naj shumë të bom një fotografim të Avni Selmani. Dhe gjatë pauzës, ishte ofër Shen Valentini. Gjatë pauzës ka qenë ideje imja, une jë mronë dy gujtë, e i thash, ma ban një fotografi me nusën, a më mos e publiko se duhe publikoj për Shën Valentin. Tekstin e kum pasmon që gjatë krejt jetës time, mbi vete kam pranu vetëm Zotin, fëmit edhe grata. Dhe atëre se si në konë halot martu me iden. Edhe ajo ka qenë, unë mendoj që është shprehje e karakterit ta matë mirë, për arsy se më rritë me 5 motra, i kam 4 vojza, me nonën që bojnë dhe me thonë 10 femra, dhe për një me shpirtnisht, po ta them, jam shumë feminist, dhe njëtën time, nuk i bi shpull kur fëmijut, edhe kur se kam pyë as një shoqe, as ish grunë time të parë që i kom posë, me cilën kemi bashkjetu,
që fëmijët e mi ma kanë thonë vajzat e mëdha, Dafina dhe Rita, babë të falenderojmë që gjithmonë na ke folë me respekt për ish grunë time. Edhe kisha pos dëshirë me konë model i njerëzve shqiptarë, mënyrën që shune kum kalu divorcin tim me ish grunë time. Si diçka normale, po? Po, jo, po, për tej normales, ma dje për shkak të fëmijëve, njerëzit që se i dojnë fëmijën e vetë, dhe unë e di që i dojnë, për shembull i shkon mirë me ditë se ai njeri ta zon para disa ditëve që e vrav gruën e vet në Gjermani me bebë në dorë, ai është akti më barbar që mundet me bë dikush. Po, mos na përmend atë. Po. Dhe e kemi këtë luajm, po faleminderit, faleminderit për pyetjen. Në fakt, ke spontane. Po, pyeta të dy. Jo, po shkon mirë. Fillojnë me lajmin. Jo, as ishte bosë kënore. I ke këtu fjalë që duhet më thonë me një zo, jo shumë mal, por jo shumë kritul. Vetëm me lëvizje. Edhe lajmi duhet më qellu. I ka tri opsione për secilin fjalë. Vaj këtu dhe e lexojmë. Nika një. Okej. Ai ka këtu muzikën, lajm deri në 3 herë. Ke drejt më thon. Prit, se ndoshta nuk e ka muzikën. Ajo në rregull? Po, muzika është në rregull. Jo, me zomat tonë, me zomat nëllë. Levize, levize. Me zomë, po. Jo, halo me zomë. Gazetar. A je gjallë? Pedi që je. Ta vjetën, apo? A tjene dhe njerë dhe njerë. Tri herë kodri. Gazetar. Hajde, dhe gjë. Gazetar. A je budal? Që që shko menja për keqë. Jo. E dim që si e. Gazetar. Ja. Gazetar. Okej. Okay. Jo. Hajde dytën. Oh, që pare, që arë jo. Na tre, një përbashtë. Na tre, qka jemi? Ja, se dim. Gazetar. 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 Nuk mundem. Nuk mund gazetar. Gazetar. Jo. Gazetar, jo. Ta. Gazetar, po. Hajde tjetër. Okay. Tjetërën. Tjetërën. A bën edhe me janë i mu me dure diçka? Jo, jo, jo. Jo, jo. Ah, okej. Okay. Tirqi. Jo, dhe sopa më dalë. Ma shumë zonin. Tirqi. Aki qik. Aki qika, po? Kotra. Besh një fjallë, besh një fjallë. Një fjallë, po. Tirqi. Tirqi. Po më pengon muzika shumë. Se po, ha? Trunin e kam të koncentrum këto. Okej, okay, lexoja buzë. Ej, po. Me buzë, mu qërëm. Tirqi. Jo. Okej, okay, haj tjetërën. Haj tjetërën. Jo, mos e esë. Mos i largo. Dhëmbala. Dhëmbala. Dhamballa. Yes. Okay, bravo. Hajde. Mikrofone. Mikrofone. Me kan fole. Jo. Një fjall. Një fjall. Mikrofone. Mikrofone. Jo. Mikrofone. Mikrofon. Okay. Edhe një. Edhe opera. Opera. Ah, yeah. Bravo. Njeri i kulturës. Ajde, nuk ka shumë lehtë Valdete që është duket. Jo, s'ka vallahi. Ami për Valdeten. Çao. Jo, unë mu koncentrimi muzik, po edhe muzika me zokë gjatë nal. Shumë. Valdet. Ku shiçur që s'kam trumbës, po ta prish ka trumbën. Fjala e parë. Po. Lëvizi edhe me zo. Aplikacion. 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 Në mamë, spjacilla në ste. Prit për sugur. O, kur gjosë për ma doni. Për ju dhe. Dhe që, hajde tash. Për cilë, jo, të porën, të porën dhe njerë. Dhe njerë, të porën. Aplikacion. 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 Në nshkrem? Jo, aplikacion. Me aplikuti me pranun parti. Picasso, jo. Picasso, jo kadre veseli. Tjetërën, tjetërën. Tjetërën. Kadre. Spas ke pas faj, spas ke pas faj për muzike. Që to e ndryshoj Milaimi, për shikus, po? Kadre. Kadre? Bravo!
Kube guxu. Si guxu me skuanej. Që do ndryshojmë lajimi, s'ka qenë s'ka lidhje. Ka qenë konkurs. Hajt. Muzej. Muzeu? Po, bravo. Po. Edhe... Qëto me konkuru e ti? Qëto në kurs këtë me gjithë. Hajde. Ten gjire. Ten tene? Po, ten tene. Offer. Okej, offer, offer. Ten gjire. Ten gjire! Bravo. Ajde, këtë këtë këtë? Ha? Shto? Hala? Edhe një, edhe një. Edhe një. Konkurs. Konkurs. Tudz? Tudz, po. Konkurs. Korfuz? Po, korfuz. Se përna merë greku. Konkuru. Po. Konkurs. Po. Me konkurs. Koltuk. Po, koltuk. Po. Konkurs. Me konkurs. A konkurs. Me që duhet me konkuru. Ja, që atë të cikë e fitur. Edha me konkuru. Aha, me konkuru. Me që atë të në kadri vetë, pa shtu vahot vetë. Kadri është të i vetë. Se di të kadri vetë? Kadri! A që ashtë letë është me një e ti ka thonë krejtë? Po, shërë, kështë. E ndryshojmë i lajimi. Kështë kështë faj, se muzika është me i tasme. Muzika është me shumë. Pa, dhe të pëlqeje ke muzika. Edhe muzika po koncentruosh. Ju thamë dy të guxim shumë, po qa për ty për shumë e ke marrë dhe qmime, zyrtarisht, i lajimi e ka qmime në flanze edhe qmime në qytetarë, pe njerëzve prej qytetarëve që ja japin. Po, qa të më thonë guxim për ty? Jo direkt me qmime, po si guxim, kur themi femër ose grua e guxim shumë, qa në nënkuptojmë? Mas pare, me guxu me qenë vetja, me guxu me edhe me besu, edhe me vepru në kauzat në cilat të besën, që është mirë, thjesht, po flasim edhe për të mirë publikën këtë rastin të. Edhe thjesht me guxu në shta me sfidu dhe realitetin, i cili ose status quo-n, ose një situatë të caktume. Ti kur je e bindun për diçka, gjithmonë, se më thonë guxën, pavarësisht? Valajm po. Ndërskoncave? Mirë po jo që ashtë letë bindem, aden, për një me kam qef me analizu këgja mirë, zakonisht i kom të bazume, dhe më thonë gjitha ato, thjesht edhe vendimet, që i marë nuk vendosi pas shpejt, i peshoj këgja mirë, edhe tani natyrisht që nuk tutna dhe për një me guxoj, se besoj. Për mu guximit qytetar, njerive formon brenda familjes, po ma shumë shoqëria në cilin ti jeton. Shumë për mu guxim qytetar është që se unë, personalisht, thamë qëfar do qmimi që e paguj, guxoj me shku në zjedhje vetëm me partin time, pa u bu koalicion me asë një partin. A je i bindu më bështo Milajema, se u putë në politikë sigurët, e? Absolut. Pse se unë e mendoj që e kam të drejtë vizionin politike në ardhmerinë, mendoj, dhe jam i bindur. Këto i shpallës një atje në debate, po me se rafjole, mos ta fuqim. Kja guxim qytetarë, sepse gjithë i ka rrugë, ka dy dridhë, ma dy qysh, mësë me shku bashkë, që ka bojnë, a unë e hërë që qatë, qëto, mësë me hi, mësë me shku që ku kam. Po, je rahat, veç jo bashkë. Po duke një qetë, po duke një qetë, po që shreagojnë të një situatë jotë një, u s'ka pas njerë nërvoz. Guximin qytetarë ta jepë sasia e informacionit që ti e kryon për një nxarje, për një dukuri. Që se ki, për shemull, informacion që në një shoqëri, si qanë shoqëria jonë, nënqmohen fmit, femrat, pleqt. Atëre ti guxon me thonë botërisht edhe publikisht që shoqëria shqiptare në një pjesë, në një mos shumë të madhe, në shpirt edhe në mendja shoqëri bajagit talibane, ndërso në vesh janë shtë evropiane. Unë e mendoj që mënyrën që shna mendojmë, që shcilemi, që sh respektojmë pleqt, femrat edhe fmit, jemi bajage me ndoshta pëse në kanë lidhë në lëllak, pëse në kanë rejt hollus, në kanë damtu në pjesë trunet vogël, po si jemi bashkë normal si shëqni. Unë me ndoj që sim normal. Jo, adim se... Jo, shëqëshim ku në lëllak. Se po që... Të lëllaku, të hollusa ke... Jo, lëllaku, po vështë hollusa. Ku ke lindë, a në spitala në shpe? Ti ke vro. Ne pej spitalin shpëtan. Kjo ka vro kryt në radiator për shembull në ngrazh të lëbë. Nan katun je na lej, çu ne për grozhën e për boshçe. Tan qytet në radiator e kanë vro kryt. Po
pjesa dërmuese kem në lëndim trunit. Njerëz për shembull e shohim Milaimin, po Milaimi kështu i guxim shumë i hopun edhe nganjëherë nuk e di pse njerëz më thonë se ky budalla. Jo se di a thonë ashtu, po jam mësuar të dëgjoj edhe në emision, edhe në përndeja të fol ndoshta fjalë, thojza ose pallopa thojza, gjë banale, gjysmë banale të herë. Kur njët. Jo, po tash varet çka konsiderojmë. Do të thonë jo. Kur njët sfoli banalisht, unë tregoj e veprimin banal që tjerë të bojnë. Jo, thon, me fjallë që dikush, jo gjithkush i përmend në për emisione. Kjo ishte ideja. Budallakia s'ko skaj, është dalap dalap. Unë s'konsideroj, unë gjdo shpreje që kam përdoret në familje tona, përdoret prej nonave tona, gjithë shojna, gjithë kemi shoh. Apo kuptan, veç këqërit të njerëzit në Facebook që ka shkruin, apo kuptan edhe ato e din tani nivelin tonë. Ka rastë të caktuar që edhe kum fol në Isan për cilën ja, më shumë e kam të ide ti je i hopën, domethënë me publikun edhe je i natyrshëm edhe në media, edhe në tavolinë, edhe në parlament. Jam shumë original. Po, të njëjtin, po. Po. Për shembull, kum pyet për një shprehje në parlament, i kum pyet deputet të Bundestagut, edhe deputet suedez, ajo më shpreh keq, ata më kanë thonë që te i përmirë se krahasimin e ke post mirë. Valdetja mundet këtu me ndihmu. Që se një parlament evropian i drejtu është dikuj me gesht edhe i thu ti e qështu, atëra në thyrje. Po ju në qëfë se ti e përdur një metafore, ban një krahasema, atëre kur në kanë thonë parlament ju e keni këthy ftyrën, unë ju këmë thotë tani ju e keni këthy një sen tjetër, edhe nuk u ka e kur farfyrje për kërkan. Qështë e ke po parlamentin për 2 vjetë gati? Qështë e ke po parlamentin? Parlamentin për 2 vjetë këmë po bashkë si shtalt lëbëve. Adin, për shamull, lëbët kur hynë, ashtë një farë regulli, del si vuka maspori, tani laruka, tani qështu, edhe lëbët e mesme nuk baglojnë ato në Prag, po baglojnë mrena nërë, këm po kolegë që kanë baglu për 2 vjetë në Pragë, këm po kolegë që si nërdhë kur në seonca, këm po kolegë që s'kanë full kur, këm po kolegë që kur njëtën e vetë nuk e kanë ngrit një problem jetësor për qytetarët e Kosovës. Dhe për një me po të thamë, qaqë shumë jë më gëzua ditë kër është përbon parlamenti, sot që i denësi. Po veç për me të është për rogë, për një ku. A e keni 1% ju edhe për një vjetë? Së dy së kemë, unë jetoj gruaj me korrugën e mirë, mu man gruja. Kjo ka ndrysh fund. Aja fotografia ka kry pun. Po, ashe. A shkojmë të muzika? Gjus tash ashtë kuha shqitjes bre, veç shqitëm ja gjusore para se me që listat në KQZ. E bona të kalimit. Uuu, qa vina të për 5 vjetë të adhonë rrugën. A do, ashtu da? Po, mre, që shjo. Oke, që interesant. Jena bo si futbolera. A gran? Hajde bre, një kong ma mirë tje. Te bindi dhe njerë. Me që një kong? Gjeloz. Gjeloz. A, sa, një kjo, një kjo, një në ato e lidhëm edhe një kongë tjetër. Se drëmbet nga të smu, se e di që edhe lekun t'i e len për mu. Majta t'jaza e salakate, kur du me t'lëndu, por si për dreq më shkon më keq, edhe me shumë të du. Të du, të du, të du, ti mos u bën qelos për mu, se ky maras ka më e shkallu. Se mërë mos vuj, na të ditë për mu, se ti por jetë më ke fitu. Para, pa, para, para, ra, ra, la, la, la,
ca bëj me hile e me los gabak me ti pasi i kin lotët syber e të qar vishem bukur që të më shon gjithë sytë e ti mu por unë dritën e ka marë veç ka sytë tu nga sytë, nga sytë tu ti mos u bën qelos për mu se ky maraz ka me shkallu zemër mos buj na të dit për mu se ti për jet më ketra su bën qelos për mu se ky maras ka me qkallu se mërë mos vuj na të dit për mu se ti për jet më ke fitu ti mos u bën ti mos u bën qelos për mu se ky maras ty ka me qkallu se mërë mos vuj na të dit për mu se ti për jet më ke fitu se ti për jet më ke fitu denglat e tua tjetër bëne tjetër thua pse mua për quti i tua denglat e tua po e hum të ruan tundu, tundu se zemra mu verbua ishte nat bën të vap në vendin të ndun kisha ti tim plot me dal jo shumë larg meje ti prap gënjeje por s'po të freje unë e ti dhe ti e ti se peng më ke sa të zbard i varur do të le denglat e tua tjetër bëne tjetër thua pse mua për që ti i tua denglat e tua po e gumë të ruan tundu, tundu se zemra mu verbua violine, para una vecina più. Fantastike. Faleminderit për intervistën. Jesheni. Po na thanë Shqipëri rrofsh. Rrofsh po. Faleminderit. Fakt jeni dy karaktere shumë të forta, dy njerëz të fortë, guximshëm. Ça ju bën me uli kështu? A ju bën në emision, në serial, në film, në libër, në histori që ndëgjoni dikun? Nëse ti të ligësh timën, është vetëm definu pak më ndryshe, veç po e ndjesh me jam, po. Me emocionuar, me dalë. Po, absolutisht po. Edhe muzika e mirë më emocionon, natyrisht po. Kujton diçka po. Po, absolutisht. Edhe në libër të mirë, në ngjarje, në rrëfim interesant, po. Qoftë ndoshta me ndaj e dhëmshëm ose domethënë ndaj ndaj histori. Pavarësisht ndaj histori dashurie ose çfarë dëshiron. Jo, seriali turk se më tash po fjalë. Jo, ato asnjë. Jo, ato asnjë. Jo, ato më janë kesh pas asnjë skam ku me ty. Po kur lexoj diçka ose jo, po du me njëvë këtonën. Po, absolutisht unë jam. Jam, po, natyrisht që
jam e ndjeshme, s'është që tash je, domethënë, imun ndaj gjithçkaje rreth neve, absolutisht ndaj familjes më së drejt. Unë kam shumë shumë të rëndësishme komplet familjen. Edhe çdo që ndodh kam qejf me qen afër, edhe më likshton gjithçka. Po, nëse ndajmin aq diçka që likshton. Ne çoj shpesh e din familje, nëse fëmit kur i shoh për shembull në rrugë duke lyp, pleqt që i shoh fukara, më shtin shumë me çajt, plakat që i shoh gratë me ato shamijat e bardha që janë të bukura, në restoran ndodh që shkoj edhe spontanisht i përqafoj, më gjasojnë me nonën time që është e zhdukur, edhe më duket sikur po e tregoj një moment, në ditë për shembull kam dalë prej bankës, edhe kam taku një gru që i gjazoj ke shumë nonës time, edhe ja kam dhënë 100 euro. Kështu thjesht si mjallon nonës time. A kupton? Që ishte kalimtore apo? Kalimtore. A, kalimtore. Po? Ndodh, domethënë e përçafova, jo zoti na ruajti, thash që unë po du se po më gjan me nonën time. Për shembull te Nezmia Pagarusha shkoj shpesh, edhe Nezmia më gjason shumë me nonën time. Edhe çaj, shpesh edhe me Nezmien, edhe kur shikojmë një film, dhe nuk muj me po fotografi asë një herë duke i rraf fëmit. Ajo më banë me çaj, përshamu. Edhe kjo emisionin Top Channel që ka bua Arbona, Osmani, përshamu muj me të thonë që gjatë krejt kohës kam çaj të unë, edhe Ema, edhe Vajza. Po, duke qenë person publik, natyrisht se nga njerët mungojnë edhe fjallët. Po, kam qajtë... Fjallët që nështëta nuk janë të mira me i dëgju, kritikat shumë ta... Qysh i mërë? A je boj muna, po... Prap se prap... Hajtë, nështëta veç të them nështëta para 2 vjetëve, kur unë kom qenë edhe ashtu, në më thëmë person publik, po kur vendosa me garu për kryetaret komunes, unë kam prit gjithë shka. Kom prit seriozisht se këtu nëse kalon për shoqëri civile në politikë, sidomos në partinë që është në pushtet, do më thonë një farë forme, kom prit edhe me më linqu, ku me di që ka me thonë. Aden, absolutisht, edhe i kom marrë me shumë sportivitet, besom një ka pasu në gjatë fushatës, ka pasu të ndryshme etiketime, po gjysha jam, thëmë nëse folim më herët për likështimun e të pleshte dhe të fëmija jam më shumë të ndishme, e gjyshe jam që cila e ka 104 vjetë dhe mësoj qdo ditë pej saj, ajo thë që ka jam qasë e ki kurs në gjitët. Edhe gjithë jom njësë prej kësaj edhe i ku marë pegje me sportivitet. Normal që ndaj pa drejtësis të dhem edhe reagoj, gjithë kom reagu, edhe kur diskriminuot një njeri apo një grupi caktum, natyrisht po ndaj me e fort nuk jam mërzitë, se për një me nuk të ngjitë dhe qka që se ki, nuk hislodhëm në drejtë. Absolutisht. Unë për shembull mendoj që duhet t'jenë njerëzit psikikisht smut, të më thonë për neuropsikiatri, që se ka bo puna vaki 2-3 herë, ka thonë njerë që atë bebën që e ki në foto, për bebë mo, ka me t'ja bon kështu e kështu. Për një shkrim tamin që e ku bo adin, mos harron e diçka se të qenurit në politikë Valdetja e din të hasmeron me shumë njerëz. Nuk e di njerëzit me ndo raportin privat që na e kemin me zveti edhe luftën politike. Për shembull gjithë qëta liderë cilët na i shumë në skenë politike, i kena miq privat. Më kur jena në debat, i bojmë debat dhe mundu... Exakt, po të familja, në momentin që unë jafy dikuj familjen, cilët do kundështarë timit politik, ose unë nuk isha posë kur dëshirë që po e thamë publikisht. Ai njëri që me ndonë me votu mu dhe ma shonë mu një kundështarë politik e ja shonë familjen, kur votën e ti mëse pofësha. Dhe këtu ka pasen polemika jem që këm pas bo me një lider të opozitës, i këm pas thonë, po shë zota jeti normal. Tha, qysh lejon të një antar i partis tonë, lejantar, po deputet i partis tonë, më jasho dikuj familje në njërën matur, përshme, kështu që kisha pas dëshirë më kriju një farë dialogu demokratikëve, me thonë, lajimi hitë se ka mirë që tua, spajto hisë me lejtë. Bi bozën e fokët, argumentë. Po, jo mja shofë familje në atjetë. E ullë shumë.
Po, që po të lojëm? E kemi këtë lojë me fjallë, Valdeti, e keni po emision, lojë me fjallë ku... Me fjallë e mujë, me vishoma me qatë pëngjën, po, që kena më të shumë. Jo, du një ardhë, ju në një ambient tonin, na në një ambient jujin, pak për mja u shpikun nëse nuk e keni më rrisi lojë gjatë emisionëve. Që e caktoni ju një ambient, zyre, vetur, objekt, ose një lokacioni caktum, kuzhin, banjë, nështë akudo, edhe për një minut ne përdo, themi so ma shumë fjallë që eksistojnë brenda ati, ati lokacioni. Ju për në nështë du, neve vështisona dhe tregona një ku, ku për në ku më ardha. Mune me qeni qanë, për shumë. Dëmë thonë, a bashkë na me zgjedh? Jo, unë e ti, unë e ti flasim, këta, këta dy na i zgjedh një, një, një subjekt, një tim. Për shumë, për shumë, komuna, mësi kjo ka dosh në bëg kryetore komunës. Ka shumë hajde, a? Po, ani, po, shumë e madhe. Po, okay. Një, me marrë veç një zyre në komunë, për shumë. Hajde, zyre po. Kryetarit tasha? Po. A, zyre e pretendume e Valdetës. Okej. Se Mitrovica s'ko kryetor për momentin, a? A ka posë? Shtërojt pëjtë. E në studio kryetore. Atër komunës? Nuk e kom po. Kom dhe gju pëse kam po. A ke dhe gju? Kom dhe gju po. Po e zgjidhim na pra zyren ku punon Valdetja. Zyren ku punon Valdetja? Po. Jo se kom po. Hajde një për mas pari. Qka mundet në pasë për shemë zyre? Hajde, po një minut i keni so ma shumë fjallë. A unë kam me fulla. Qka do? Shpejt, sa ma shumë. Libra. Orëndit mira, orman, televizor të vogël, kompjuter, laptop. Dy ata? Po, i ka ne ato papuqe të lënë se kështu me shtikla kjo në krenë zyre. Po. U i ronë men. A vë tan. Tjetër? Lënë një parfum kështu të mirë për ambient. Okej. Okay. E ka gjithmonë një nxemje ofër tavolinës ato se nërdhë shumë dimrit. Edhe ka simbolin e urës Mitrovicës. Bravo, halo, halo, halo. Deri sa të votë, edhe sa sekunda jemi. Është dera, janë dritoarët, okay. Perde, ka fotografi. Ka literatur të huj, perde nuk ka se nuk e donë rësiren shumë. Okay, a ka s'ka tash? S'ka, s'ka, s'ka okay. Perde. S'ka minus, dy po. Po hejt fjallë cilat, ndimojnë. Hajde, edhe sa sekunda jemi. Edhe... Edhe... Vetë, ma shpejt. Edhe ka një fshinjës kështu ato. Për me fshi... Në moc. Moc? Po. Okej. Okay. Edhe... Bol. Ushimin e moc, sa po. Hanë e di shka me moc. Okay. Jo, sa? Se e ka moc artificiale. 14 pjalli, pate. Okej. Okay. A e të dhe dikuna jo? Jo, dikun po kompjuter e laptop. Shumë i që në kishë lu valojnë. Kompjuter, laptop, libra. Ja ke që lu moc jo, s'ka moc artificiale as kështu. Edhe me shtikla e keqëllu se për fundër i kam, gjithi maj, të më tonë për shderas, një pori janë gjitha tje, jo, ja ka qëllu, edhe qa ke harru, është ke harru fotografikun, gjithë kam qenë fotografi me familjare, edhe një dy kalendorë kështu, që i rëmullaksoj. Për thamë fotografi uren. Po, uren, po edhe familjare kam qenë, po. Të qka ro, që tu po hajtë. Po, shkodolë, po, s'ka dalë, se për telefon. Para më bjendik i një zgjith ju? A ki në ide? Te Milaimi, mujnë në veturët Milaimit. E veturës kam. A s'ke veturës? Ja. A veturës zyrtare ki? Ba. Jo, jo. E, me qka jo. Shkojnë me bo fushatën? Jo, jo. Gruja më bëzitë. A në dhe? A, ajde. Jo. A shkojnë vetu, veturës jam. A guzojmë aty? A guzojmë veturët jo, familjare? Jo, vërë, se ka gjona palidje, jo. Se atëllo, kur gjënë veturës ka? Allah, i zërë është me atëllu. A shkojnë në dhomën në ndajas Milaimit? Ja, ashtu po. Hajde. Okej. Revista të ndryshme. Televizorin, normalisht, një tavolin të mirë, një sofa të mirë, gjyren, të falë gjyre? E do rëndi, du të mi post mira, po besoj që i kënë gjyrat ndryshme. Piktura ka Milaimi, du të me post piktura Milaimi, një 2-3 piktura. Shumë i cala kuret. Edhe fotografi edhe familjare i ki, po besoj. Perdet i ka për shdo rase i vynë, perdet, të më thonë, nëjherë i vynë. E këti e që më sigur të ajvyt, po sigurisht gruja vend, atë në ka insistu dhe e ka që i përdet, po, i duen, po, po, mëne. E ka një tepi, pak si me kësi nuancat qilimave, diçka, du në posë. Po besoj që ka letra edhe kimika, laps që shkruna atë diçka, shpejt, po më duke që ashtu që... E ka një letrë që ka bu, du që ka gjudi, ka si ka përqyqe alimi. Do papuqe atë se kërë nërtë, no, atë, po më duke do papuqe sigurisht i mon atë. E, du një vajt do papuqe.
Telefona, një dy telefona i ko. Dy telefona të avelin. Na i radio të vogël, kështë të adek, ka shta për besim. Një telefon që nuk përgjohet. Dike të rrën e televizorit që së bua të rahat të indru kanalet. Po, bila të me në gjithë kështu adek. E rekolla në ilonin që për e rruj. Pesëm dhe të fjallë. Veç pesëm dhe të flanës, nuk këtë indru. U që tash një letër. Do me thonë edhe që ajo letra është aty që u gjujtë është një. Po, dhe po, shumë këta furnë, ajo këmë është letra. Për letër se kanë qëllu. Se kanë qëllu. Jo, se kanë qëllu. Se kanë qëllu tjetër. Për pikture e kanë qëllu, po për letër jo. Sepse zakonisht unë skenarë që këmë shkru të filma dokumentare këtu, letëzoj shumë në banjo dhe shkruj shumë në banjo. Në banjo? Po. E, pas ka mujtë atje, më shkru pak. Po që në shkrimet, jënë letra, aj, shkru në laptop. Pastaj në laptopi që esë, kam laptop. Pse banjë, mos më harë gjukua në kotë? Unë me ndoj, mund të kemë gabim, se zgudzojnë tonë shumë njerëz me thonë, po që këta muzikantat e thojnë, njeri ju mas shumë të që menon, mas meqme, ashtë banjë. Edhe... Jo, nuk i vetëmi që po e dëgjoj. Po, unë kur nuk e kam humbë momente, nëse maj telefonin e inqizoj vetën, apo këptanë vjen me knumë, vinë loj mendimesh, kështu që banjo për mua është vendi ma originali njeriut. Na, edhe ku njetë vetë, kështu, një fanë mjërë është liruot, apo? Jo, pas bukvalisht, jo bukvalisht. Jo, shliru është prej ndjenjave, prej ndjenjave. Ato e menohë, po shpejtë e mirësua vetë. Jo, bravo. Jo, vetëm... A ko mundësi me u këpucë kjo? A fullim realisht, banjo është një vend ku nuk ka dëshirë njeriv as partnerin e vetë me ponë. Po dhe po shlirosh emocionalisht dhe që ato e me ndovonë. Po e brejta. Adim, une konsideroj banjën si shumë vendin tem edhe shumë meditativ. Më pengoj njerë si hynë në banjo edhe besi për një kohë gjatë. Exakt. Në shtapse familjen tonë, na kemi qenë 6.000 edhe... Një banjë edhe këtë bloku, ma ndej, përjemi prishë që... Edhe unë e qështu si te, edhe unë kam qep shpejt. E cële fitum tash, cële atë qëllu. Qa, jo, na fitum. Si kemi atë një tramacial, na i patëm shumë a shumë. A qovi tash te loja tjetër, e përmendim i lajimi këtë punën e këndimit edhe Valdetja ish, kesh nuk qëndronë këtë aspekt, se je edhe një prej themeluseve, apo? Po. Të Mitrovica Rock School, apo? Po. Që po vazhdojnë edhe ka ndalë shumë muzikantat mirë prej atë shkullë. Edhe jam shumë krenore me ta. Edhe di përshonë rëllët edhe... Apo largoj, apo vazhdojnë me... Jo, po shkëmi vizatimet njerë. Okej, në shkëmi vizatimet të lojshëm interesant. Të Mirajnë, që shkëmi vizatimet? Qelë, kjo e interesant. Arsyja pëse unë nuk di me vizatu u, ashtë se në klasën e portë fillore mësu si ma ka qëky vizatimin. Edhe? Edhe... A dojnë të ke vizatë? Ashtë të mundë? Për këtë shkak nuk duhet kur fëmijut. Prindi me thonë që s'po din me vizatu u, ose nuk po din matematik. Dhe fëmit asniherë nuk kanë dëshirë me dëgjun nga goja e prindit që thotë s'po di. Që se të thotë bama një loj, vizatom diqka, ti do më zdo do të me thonë ani. Të ka demotivu? Exakt, kur mos këm ditë me vizatu. A, okej. Ani, sot për e shumë dhe qëfar nivelli e. Po, në qëfar nivelli e. S'pas këmi mja qëllu hizë, Valdete. Se duhen këta me vizatu, si me thonë, titujt kongë, na përmes ati vizatim me qëllu për cilën kongë. A fillojmë na? Apo fillojmë na? Okej, hajde. Hajde, dolim aty edhe tregon për... Tregon për Mitrovica Rock School, një është kozhë krenore për atë... Po, absolutisht. Se thash për shumë dhe për talent show e tip në këto që e mbajtë në përshmëri, lëtë kandidat kanë artë prej asaj shkullë. Po, kretë ideja u konë që dhe më tonë gjithimosh në qytetit me thjesht që atë identitet me cilën rrimë rritë si Mitrovica Like. Mitrovica është n është me adhoni shantë me temelu një shkollë të rokët se këna di që ka talenta. Së përdi, unë kom besu gjithë, unë kom rrugë e gjatë për me temelu, sëpse kemi përnu me partner holandes, kryesisht me të holandes, edhe kemi modeli që është maj mire, kemi pas instalu këtu. Edhe tregom, se ke avoku shumë edhe ke lëbu shumë për fundë edhe kur ke shku, edhe ke këndu ka njera, po? Valaj, po. A për i zure, për i qefi? Në faktikisht për qef, kërë e disha që kom një qëllim për mira, den? E qa, pëse u tashe me këndu? Zatim është gati. Faktikisht dojshem edhe me... E qa kina vizatu? Qa kini vo? Qa kani vizatu, Vilajimi? Kino është ta mundë... Jo, me mujtë me nga tregu që janë që ato, nështë edhe këshim qëllu. Të qa pjesë nalt? Êshtë ushqem? Po. Kejtë si është një për duket. Aja me ndohë si anije, vinë nga përra të me ndohë. Jo për bujoshka.
Hajde, qëllonja. Pite. Ah, okay. Ashtë pite? Po. Që dhe muzikën, dhe gjerë valë, dhe shta mundesh me qëllu. Këtër sopa vajndi fare e ju sa mura. Bravo, bravo. Burek, burek. Burek, burek. Ah, super. To jam kumë vizatu pak. Edhe, që të kohën këtë dhejshë? Ka burek i prezrejme. Ja burek, ose kumë kumë atje. Ja burek, ose kumë kumë Vajta kalove dhe moj bukra. Më rejse, dhejshë atje me kregu publiku që do më tonë, këtë historinë rrëfimin e popullit tonë. Këtë zatë mirë dhe që dhunë me njëherë. Nga teatrin e madhë, që është këndeshe? Jo për me opështjela, hajde pro, me dytë. A me janë i shumime? Hajde po. Vajta kalova, gjithë kalabrinë, as ku nuk gjeta, më marë bërinë. Dë manu shache, në do, bravo, Vendi. Ku mos me idhon pare tani? Agron dhe Valdi, të tashkë një me kuptu që i ka të mësusja që zdive vizatu. Ajde. Jo, nështë jo besoj i kuptu edhe ma herët. Ashtë dhe që ka është karikaturë. Jo, apo na të regon një pak? Pak e po shumë. Hajde, jo, e që dojmë na. Edhe të regon, atu do ke veti aty si këmtare operës, kur në teatrin e madhë. O, aty kisha akustike, u do kësha si me kënu mirë. Në se sha me kënu në. Jo, po të ishë shumë mirë. Pinglon të për qami. Hajde, në ashtë hajde. Jo, s'ku di. Analizone pak. Hajde, të regon se. Ku janë bjeshk? Po. Bjeshk që ato? Kjo është një... Akullnaj. Akullnaj. Po. Kjo është tem. Kong, titull Kong, ja? E që kërë që ke? Ah, oke. Ti moj mërë, kërë ime, a kanuja to murime, ti moj buzë, kërë filja ime, ti moj buzë, kërë filja ime, o, bravo, bravo, bravo. Ta për informacion. Qaj nga tu? Shtuni bunori. A, bunor. Alla, kene që bunor. Ku kini pas? Tu fem me partë që ku më dashuru të nëzirë kështu uj pe i bunarit. A po? Me kufe. Nas kena pos bëjlerat shkretit. Kështu me kusinja me pocarka. Jo, me të ajtë të otëri. Tash janë të orëbun. E më një kështu. Jo, tash në e kemi me vizatu. Flonza më ka thotë rullaja më trunin me zvizata mirë. Jo, e di, Flonza din me bukë si hilde. Nuk është e papritshme te. Kjo është dhëm shumë. Kjo është shkolla e shkuku ku jam, me shkolla rrokut edhe janë domethënë edhe një gjë në veri, janë tu çdo vjet janë tu më të shkollën verore, edhe janë të bëru talenta tri. Edhe në instrument, edhe në kanto, edhe po. Po, absolutisht. Edhe mirë shumë. Folëm edhe për rjetet sociale, për portalet që kanë herë, mi bojnë do shkrimet që nuk në pëlqejnë, nuk në pëlqejnë një pëlqejnë politike dhe mandena ty komentet që prejke njerës, prejke familjar e tjera. So, për pjesën tjetër, s'po të pjesë për portale, se e përmende. So, je kështu e varne prej, edhe prej prej kompjuterit, prej këtyne rrjeteve sociale, prej lojnave eventualisht kompjuterike ose që i kemi në për smartfona. Sa ku kalen me to? Nuk jam ashtu krejtë në varur, në shëqyrë për më rrime me në gjunë, është që bukëm kontakt me shumë, ma shumë me njerës, se sa që kam ku se me reflektu, po me vretje që i ku morë, se të mësë prej edhe për vëtuzve për krasve, më kanë një për vretje që duna me pustu shumë sa ma shumë. E kështu që po, bësa, edhe jam të eshe ju, të jam sinqeresh, po më belqen. Komentet, po, komentet. Se, adin që është njerës të ka njerë, ka një farë përshtype që thjeshtin ato komentet që njerës që janë mrapa, ato kuptimin asaj që politikanë, dhe më thonë, nuk merën me ato, nuk i ledzojnë, i njërojnë. Fakt, nuk është ashtu, apo? Se jeni njerës. Mirë, po jam e kujdeshme, sepse unë nuk du me provoku një diskutim, kur s'kam ku me akthy përgjigje. Kështu që promovoj, dhe më thonë, sanet mira, kauzat cilat të mbesoj,
gjithherë edhe aktivitetet që unë i bëj kam qef faktikisht me i bëj dhe tag ata njerëz me cilët i takoj, kështu që si sot e bëna share. Ai po e bëna në Instagram. Se di që kanë qef njerëz me po, kështu që ata po follow. Po. Ata kanë bën ty ho. E po. Duhet me ta. Po ta kanë ta punë. Po po. Se shumë shumë po lidhen kështu. Edhe si grua e guximshme kështu. Çfarë është diçka më e guximshme, më e çmendur atë që ke bënë herë. Diçka që ti e konsideron që ka qenë krejt e smendur, po që nështë, ose të ka dalë mirë, ose jo bashkë? Jo, s'm ka dalë bashkë mirë, po ka qenë e smendur se më ka rukë nostalgia mas një kohë, ku konë situata shumë e ronë veri, edhe jo më shku deri para banesës të eme, apo, edhe ka qenë rëzika, po? Edhe më kanë sërmunja, 6 veta, shumë keqë. Ishe vetë? Vetë, se o, të kopë kanë erë, i kisha dësene që më kanë metë atje dhe kujtoj isha që kur të shohin, në është të pojnë kur gjohet. Adin, unë edhe sot shkoj shpesh, veç sa mos më dërzu. Se aty e kena. Parese kjende. Po, absolut. Po, që e shuzon dikush tjetër. Po, e kanë sa po, po, shkoj. Ja, tash mos në anima muzika. Këtë herë do të me që dhe muzika. Edhe kjo kong. Edhe kjo është kong. E, dëllulia, dëllulia. Ja, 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 me pasin e kështë mos një punor. Qashtu fillon? Vizatimin më të mirë që e punë bëgë shtu me dore në fazë. Doli, a o dritare? Doli, Liza, Liza në dritare. Më së shi e Liza? Apo? Që ashtu diçka? Ka dole diku tjetër? Doli guca në pëngjere. A, a kjo? Doli guca në pëngjere. A, bravo. Shumë e një vizatimi. Me pëngjere diçka që të. Diçka po që të. Hajde po vizatur. Tak, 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 Na vizatoj mirë. Valdetja din me vizatu. Hajde, Valdet. Që shi me vizatime mirë? Po, dëshysh, hajde. Unë e këmë shkrimin e keqë. A, okej, hajde. Po, okej. Okej. Lëtë ki. E dhe risat buon, këta dhe sa të buon vizatimi në gati. A i ti ropi shmanë që kejnë politika? Jo, bëtë farë. Si kam ropi shmanë, se mi rodhë nëjësër largona. Unë mendoj... Njerë që hynë politikë në biseda me ta pojnë që kur hynë politikë, gjithmonë donë shumë e ma shumë, adinë është shumë shtirë me u ljargu ma ndi. Jo, problemi është flanës që njerëzit politikë vendosin jetën e një popullë, si për mirë, si për keqë. Ligjet të i bojnë politikanë, të i mundesh me thonë që nuk është mirë për shambull me pi duhan në restorant, për të kanë vendosin ligjin që ndalujnë këte, do më thonë, fenomen. Në politikë të mëhyve që hatëri i fëmive për me boqerdhe, ka mondër me boqerdhe në gjdo lagje në gjdo fshatë Kosovës, me bo azil të pledgjve edhe me mbrojt drejtat e femrav. Fëmive të femrav të pledgjve. Ekipa. E. Hajde, Mila, i... Ska nevoj hisë. Hajde, ma dhe këtu? Jo, jo. A? Jo, prit. Analizaj fotografinë. Unë e qëllova me të parë. Ti e qëllova? Po. A, e kam qatu mirë. Qëfar që e qani onë është? Prit. Filxan. Po. A qaja kafe? Kafe. Ska lidhi. Jo, kafe. Êshtë filxan. Êshtë filxan. Po, filxani. Tani? E flanë, prit le. E unë femërë. Po. Dhe që e muziken? Ma ke zhuru. E mo, a ta bim? A dit pse, se obre... Që sa bukur e kam vizatu. Sa bukur e kam vizatu. Shumë bukur. Bravo. Edhe ajo bre, flonëzë di kur po knuët ajo konga. Oj, dashnia jeme, aje gjallë. Krejt, kur po qohet gruja me këcy, mu po do me mrot fek. E që tu tani menuva, thash më skolidje, që tu me dashnit po. Jo, në thash, ti ta bim krejt orkestrën simfonike, se s'ke të e qëllu. Hajde dyta. Hajde dytën, e kemi qëllu me të parën, a? S'pat nevoj shumë muzika. E, që thash kemi sfidu vetën. E ka një... Nesa të mendojnë ata. Okej. E pe që përgjatë tyri dy viteve, sa kishe në parlament, duke pushu prej punës gazetarit, sepse aty ke bo punë gazetari u lumtuse. Po, e kum di vetën mas shumë të gazetar u lumtus brenda parlamentit, edhe kum arrit me zbulu gjona shokante për mu si individ, po edhe për opinionin. Për shembull, qysh keq përdoret paraja publike nga deputet, nga kryesia parlamentit, qysh kanë morë për shembull makina me qira 320 e sa mijë euro, në vend që mi ble makinat, e paguin qira mujore, do thot, të kompanive, qysh bohen ultime
98% udhëtime jashtë pa ftesa. Po nuk është që ti këto çfarë po ndodhin sikum ditë. Bashkështu jo. Edhe ti je shumë e bindur që edhe ti nuk den shumë sene, i ki metnime në për kafe, ha? Në anim. Pas tjetër kur je brenda dhe i den. Për shembull kur një shoqat ja qënë në ftesë në deputetit edhe me ftesën e një shoqate shkon vizit në Suedi ose në përbot, merë honorar, flenë hotelet shtrajta, janë gjona shokante. Me siguri që këto kanë bu publike tash, po, dhe mos gjatë kohës? Kësmet. Fushatës. Për shambull, une se nuk e imaginoj veç me po radio televizion e Kosovë sa në gjendje të mjerushme është, kur sartë bjeshi, atjere të këtë rejshin e merë krejtë shiva, në qështo? Jemi të punu këtë drejtim për njësimin një. Po, dhe ju... Po, a e kini bati? Në pëllë akme, a ke punaj pikturë kështu të për një me? Po, da, jo, ushtë dhe që... Jo, ti qenë ke kështu... E, qështu në ashtë të kësha. Buj ka? A? Qështu? Ashtë buj? Pa, jo, hajte një... A ju po një ndimojmë dhe një. Tu e ka vizatu bacin smajl me lovoc, ka? Po, oke. A, është një kongë shumë e një ufë. Po, dhe. Cile, hajte? Ajo... Prit, plonz. E, një... Morra qifte, na? Dulla, a që s'no? Bravo! Me parëm. Jaman shoko, jaman aman. A moj ka vizatu shumë mirë. A bu? Shumë mirë, për ajle tonë shumë punën. Edhe një kam pita. Kandite, vizatu që tash uren e ibre ta den, edhe mu që me vizatu a gimbatirën të e hapurën. Jo, kur është konga shkur të fezë, e bukë më to. Për ato me që vizatujmë Shakirën edhe Dhilman. Okej. A më brëso Ligështova. Se më Ligështove? Pe Shakirën që për meni. Kur të pëlqen të pja artisteve? Po, me të drejten prej artisteve, të huja më pëlqen ma shumë të Fiola Morina. Nese, për vendore, mos i rajzove. A vendore është ta? Të huaja, të huaja, po vendore është to. Jashtë kufive. Rita Ora, Dua Lipa, edhe Erza Muqolli. A ke dëgju për Erzen? Po, po, që ka fillu me këndu shumë e vogël. Në Francë, e ka mahnit Francën, 13 vjetë i ka, ja o zemrën po e mirë është ta. Shumë mirë. A ke taku në iherë? Jo, nuk e kam taku. Po, e kam po kështu në përbide. Që pjuftoj dëve për një me, tërës po baj shakon një vizitë mujë mjavë sponsorizu me shku në Paris me bo një emision me te. A gran? Apo në dëgjan? Jo, së në dëgjohë. Një vizitë sponsorizu me shku me bo... Veç me shku me bo intervjist e Erza Muqulli në Paris. Të po thonë, është premtim publiku? Premtim publik edhe si se ma në drejtori ju, i për dzu t'y bënë. Ja, e, ta shte e more për si, për le drejtorin. Ashtë një drejtori. Po veç me smithoj, me dosht taj këtë më shkani. Drejtori së ndikot për i politikës, ti e politikës ta shën harrova. Po si politik brej, më kod dhe i pardje s'ka më kuvend. Ta shë jam qytetar i lirë, me profesion. Deri me gjashtin. Gazetar i lirë. Po. A jo, po me atë rast... Me atë rast dhe me taku ka darejnë atje, për shumë, dhe është mrekullia. E, atë ka mormallim kështu për gazetari, taman... Valla jo. Kështu për ditore, jo? Jo. Po pushan? Jas, të nas... Kushtet për me bo gazetari të mirë në Kosovë nuk janë. A di pse se gazetaria mirë është e kushtushme. Të vekqy. E kushtushme në qëfar aspekti? Aspektin financiar. Për shembull, unë me qenë me ardhën fuqi, me paskon kryetari parlamentit. Unë radio televizionit Kosovës minimum ja kisha nda 50 milion euro buxhet. Që po i bjen, a i kishe rrit rrugët në lejë? Jo, nuk ka punat e rruga. Jo, jo. Po, më falj, mirë, më pëlqeve se ty. Agron, politikan ton nuk e din sa kushton një emision me bo. Nuk e din, besa, edhe a i ke po ato pak miliona që i merë një thënë që sa shumë pare, po merë rrë të kjoj. Vilejmë. Apo mund është me talu një qka? Kjo një pëmë, kjo një djallë, kjo një qikë, po mërë. Po, diçka, në livadhi, në dollë, a u të njënë të e njëkë, njënën. Ku je me zhonre muzikore, Vilejmë, e di që folklori të përqenë, ko që shumë, normal. Shumë, shumë. Po, pe një shpotë të lëshova syta. Ja, që të shpatë rafsh koka? Po, la rafsh. Dhe një rafshi. Ja, la, mërë veli, veli, a? A, sa mirë janë të po muziken. Ja, ma keni përzi krejtë. Po, në gjë muziken. Na, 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 na
composta mais? Jo, më një. Po, çfarë titull po, çe? Nemi portokalle. Bravo. Ma bukur s'ki qysh, ve si patë më në ngjyra. Po, kur njetën ti me portokajt në lisa. Po s'ke mbash lisa, mos gatën bashkë. Ato e mropa lisa, sa janë portokajt. Qire, qire. Kësë ka fruta, veshe. Qire, gëzatimi është i mirë, por që nuk e analizum shumë se edhe këshimujt me qëtë. Ja, e, që ashtu. Ska dertë. Për hertë po, Flonza. Me pronojt. Jo, gëzatimi është shumë të mira. Apo vazhdojmë me këtë muzikë, po ulën këtu po. Apo shkojmë te Banoko, apo a lojën tjetër. Mendova me bua dhe lojën tjetër dhe mandej mul. Ah, okay. A bojnë këtë lojën me brandam, a dhe? Po, e bojmë edhe këto. Po, kështë. Ja, hajde. A bojnë me... Po, e bojnë me pikato, shpejt. Hajde. Shpejt, me pikato, co i kemi 5 tupa. Se Milaimi u bo gati me hungë këtë lojë. Milaimi... Se Milaimi? Po, këta për dëkës me mul janë ma specialista. Që që ka me fitu Valdikja. Me qëllu Valdikja, po thotë. Po dhe? Po, gjithë kush me ka fjallurin e vërë. Dua që me kujdeshme. A po? A ki nëj replik, Valdete? Jo, s'ka. Ashtë nuk komend. Si mësu, alo me regullat e parlamentit, Valdete. E kush, Valdetja ka me gjurë para, hajtë. Prej këti pozicionit. Po, që kjo veqe paska në gjurë. Me ka pas. Po, me ka katrat e. Unë me gjurë ti pare. Me qka, me këte? Jo, jo, me atu. Me atu tjera. Ma bëtë pak, Milaim. E ku me gjujtë? Që? Që aty? Të kjo, mundës ishtë një qishë, po zbesej që arrinë. Jëlla e arrinë me të parë. Hajde të shuhim. Hajde. Në vetë, jost. Opa. Josh në fortë. Jo, tani Milaimi së është në rrosë. Në vetë, shumë me thona. Veç dhe i kini njerë, Milaim. Hajde dhe njerë, dhëzumë Milaimi drejtë. Pse dhe i herë? Mishti marë. Se se pesha bona? Po le gjumë Valdetja tash. Po e gore, dy herë e keni. A, dy herë, okej. Po fa tash, hajde. Tja, Valdetja ka me fitu. Po me në i së diakon, a po në shema? Valdete. Hajde, që tash. Hajde, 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 shpi. Hajde, po, a s'ke për ime, po. Okej. Okej. Mirë. Hajde, hajde. Trashëm sysh. Që kjo kje për një me. Okej. 10 kemë herë në parë. Hajde qëto 14, se do pëtjene është 15. Edhe sa me nëmërë? 17, hajde edhe 14. 110. 110, ti komplet për i dy, a? Po dhe Milaimi, 110. Valdete, ti... Hajde, Valdete. Dyar, 110 kry. Pa. Jëmë të i paramenu që ka me thonë Milaimi, Valdete. Unë e këm respekt për femë, në të zdu me bërë. Jalla hec, për në lojë, jo, po... U ke vjetë që tu, a? Qëtu, të që, po qëtu. Unë e kam vjetë, po më vjetë gjunapi këtë një, qaj. Opa... 14... 15... Do pak ma pushë bënë. Opa! Bravo! Li, që që unë, unë, a? Që vjetë e përbova të një qimëshë. Ajde, op... Bravo! Po, bravo! Që edhe një herë? Edhe njerë e kemi. 110, po. Qëtu 50. Sordna? Esh mos të shkele se thot kë po bëni me hile jo të PDK. Çka duhet më thonë? Ata të PDK-s nuk bojnë vallaj. Ja, ja, jo. Aha. Edhe vallaj pa. Rita që zvani me hile. Mode mo. Hajde. A mësyshëm keni ra, mësyshëm. Jo, a din çfarë është fakti? Duhet një arsye tu. Është frym, po çfarë po. Ja topa shumë plet, po. Hajde. Shumë plet. Hajde vale me 100 edhe pikë. Bravo bre Val. Bravo. Vallaj. Pas të fituve. Jo, jo, fituve Milaim. Ha? 10, fituve Milaim, pra mendoj, që ashtu... Po, a ju këmë thotë që kam e kopë befasi e zgjedhje, va? Kam i bo vetë me veti me full për dëkërë. Jo, masin të parin herë e vetë, po ta qef me të lonë, dhe qikës. A dhe, ja, po, ja, po ta qef me. Jo, po, një loja dhe duhet me fitu këta. Loja parë që po e fituin. E me këto? Ato ma vonë, unë po shkemi festimi të panoku, festim që të mikrofonë mere se na duhet, dheri sa këta e vazhdoj bisedën. Po vazhdojnë anë deri sa të kejti. Këto pjetjen për juve, veqe paske sos. Po, pa pare këtë dhe që si më shoha. Shumë e shishme, pësa, shumë e shishme. Qëto qëkollat dhe dhe që ta me përmanë tash? E këto qëkollat dhe përmanim tash? Me midhon për fushat dhe që si mirë u ka. E që mundesh me bothirje, mundesh me komuniku drejt për drejt. Tu për bëj karmoni komoda, që shish për dirën komoda. Êshtë produsi qëkollatave komod, prodhin vendor, qëkollata shumë të shishme, edhe komod i ka ju si sponsor në verën 2019, cilët i falenderoj. Edhe nuk di nëse i keni provu, po janë shumë të shishme. Për shembull, ka me shije të ndryshme, po kjo është e preferuara jeme. Mundi edhe me i konsumu, këto janë për juve, në fund. Po do i marr me veti kësmet. I merri me veti. Po. Atëherë, po du me di,
Hyrja në politik, a ju ka bo ma shumë miq apo armiq? Ndoshta dhe ata miq që keni pas afër, qysh kanë diku në rrethin shoqënor? Paj, une për shambull sot dhe po ta bisedë me një kolegën time të Prizrenit, edhe tha që disa orë tha po më thirrën ndër njerëz të partive tjera në Prizren, a me dalë me fulë me ta, jo, i thash, më falë, po ti qenurit në politik nuk nën kuptan, mos me dalë edhe mos me fulë me njerëz të partive tjera. Për shembull, Zafir Berisha është nis, po unë kam shumë mik, edhe këta ish ministrat që kanë lëshu, për shembull, Bajram Hasani, ministre Shqeri Bytyqi që kanë shku në parti tjera, vazhdojmë i pos meq. E kam mik privat Ramushin, e kam mik privat Kadrin, edhe Vjosën, për shembull, Vjosa Osmon, gjithë i konsideroj meq privat. Jemi kundërshtarë politik, po me në parlament kompos relacione jashtëzakonisht mira. Çmoj e kam shumë me kesh Albulina Axhiun, për shembull, edhe unë nuk di, faktikisht nuk di me urrejt njerëz. S'di pse me urrejt njeriu nëse ke mendime të ndryshme politike. Po vali? Jo, unë kom kriju me shtri shumë në politikë. Jam shumë e lumtur që kom rri shumicën e meqeve me thjesht me vazhdu me pos meq, edhe duke qenë politik. Fillimisht po më duket pritja për njerëzve që kur të hyn politik ti të tërsohesh ose je më pak e qastshme ose ndryshon qendrimin ose me çdo kusht, domethënë mbron këtë ose atë. Domethënë se duket njerëzit kanë pos pritje që të arti e bosh pak më ndryshe. Unë për kundra ze jam shumë e lumtur se edhe në partis kish pas shumë njerëz që kurse kisha taku heq, që janë në kodet të Partisë Demokratike, po një jetën onë vazhdojmë i pas me që shumë politikan që janë për parti tjera, në gjitha parti politike, edhe vazhdojmë me komuniku, me u taku, me diskutu, edhe për tema për të latë spajtohe, me gjithë mi atë parimin, me u pajtu, mos më pajtu, sepse jam shumë e lumtur që kom rri, po ka pas edhe disa prej tyre që Tjeshtë, e kanë kriju një valdeta, nuk janë mitin momenti. Ka pas edhe tila që, dhe më thonë... Shumë, ta marim rastin kur ke kandidu për kryetuarit të Komunës Mitrovicës, në njëtim vit ka kandidu edhe shoku që keni pas misima e rët feja. A ka ndiku kjo në raportin e ju i mande? Unë i kom pas dy shok të mirë në garë, ka qenë edhe Feme Ferati, ka qenë edhe Sat Peci, dhe më thonë për Aleancën Armërisë Kosovës. Të femiju ka qenë pak më ndryshë se me toj më rritë prej kur këm qenë pej kur di për vete, di edhe për te dhe me moshatarisht jemi shumë ofër. Aje ka posë në qosë pak më ndryshë interesant që më ka befasu, përsa i përket dhe më thonë kur kemi hymë politikë. E një pak njeri në politikë, ka një ki shukë prej me. Unë së mëj me imaginu të zonë me Fadil Bejken, jemi ko shukë klasë, e në PDK, unë tash në partinë Euroatlantike, Kur njëtës nuk imaginoj une me ufy me Fadil Bejken. Jëm prejkë shumë prej një shoku tem që këm posë shok të shpirtit, adin ja ka njës pak mu lasdru prej që uhin adin vetë vendosje. Në fakt që une i këm thonë liresht hena, buktan, po një 2-3 raste më ka gjuë prej ti nuk e këm pritë. Adin nuk e presë shokt me më gjuë, me më sulmu, për shumë. Qështë edhe më kanë prejkë në rast prej Glaukut, kur më ka pas sulmu pa drejt në parlament edhe unë e kumë thy, gjithë që unë adin i kumë ro pishman pëse e kumë thy, po nuk imaginoj, për shambull unë e shokin ngusht me babën e Glaukut, e tash Glauku për shkak politikës me më thy mua. Në politikë gjithë shkasht e mundur, a? Po, e për shambull njeri ma simpatik për mu që ka qenë parlament edhe ma e kulturumja ka qenë Duda Bali edhe këmë posë fotin që ajo mullë mbra pa meje. Po janë, me shumicën e njerëzve kemi kalu jashtëzakonisht mirë. Mirë, atëherë përkallujmë lidhjen tek Agroni. Agroni është bashkë me festimin, me na tregu lidhur me aktivitetet e grupit String String edhe me pas të rikthehemi me vazhdim bisedën.
Po, Flonza, faleminderit shumë. Këtu jam me festimin, pra festim Fanaj, një prej vëllëzërve Fanaj të grupit String String. Kështu ju njohin gjithë në Prishtinë edhe kudo që ju bëni muzikë. Festim edhe sonte na kënaqet në emision me këtë muzikë dhe gjithë ata që ju kanë ndjek në për lokale, në për dasma, kudo që ju bëni muzikë, kam përshtypjen që kështu ju thonë apo. Se keni një repertuar jashtëzakonisht të kujdesshëm, të mirë për veshin, që thjesht ke dëshirë me dëgjuar, me dëgju. Nuk lodh asnjëherë. Faleminderit, po faktikisht mos bëri. Ish mikrofon pak më afër. Faleminderit shumë për fjalët të mira. Po faktikisht edhe është roli i muzikës, domethënë është kënaqësi, jo tortur, edhe na zakonisht mundohemi edhe atë edhe me bon për skenë, quaj si të duash, domethënë si të qëtë ose në restorane, apo kafeteria, apo dasma, performansat ndryshme, kudo që është, mundohemi me dhonë maksimumin në mënyrë profesionale. Në fakt, këndon në për lokale edhe në për dasma, se sa po e përmendet, varsisht prej kërkesave të njerëzve, se ju dëgjoj me këtë lloj muzike, ma ndaj duan që t'ju kene edhe në dasma. Se edhe dasma tona po ndryshojnë, kanë njerëzit dëshirë që të ndronë diçka, prej të zakonshmes. Me të madhe me ndryshu mënyra e dasmave. Ne, jo prej ndo një mendimatsie, po shkaku i edhe i repertuarit edhe i zgjedhim pakës edhe eventet. Në me tonë, nuk mundemi me shku në për gjdo event ku në thrasin, pa e ditë se shia muzikore e tyre ana përshtatët me njëve. Nuk mund një kërku dikush një muzik të alava ju, jo, se bo një dhe të shprej, ajo, në me tonë, ajo është jashta gjdo kombinimi me njëve, për atë arsye edhe njerëzit e na dojnë për atë aspekt. Në me tonë, pikrisht për atë që ne mundohemi edhe në përdarsma me sjell një frym të mirë, dhe më thonë edhe me muzikë të bukur që ne kemi. Edhe zot një lëk me fjallë tjera. Dhe më thonë, njerëzit, nuk është e vërtet që njerëzit e dojnë të alavan. Ka njerëz që e dojnë, faktusht. Po, roli i muzicientit është me servu një muzikë të mirë, e publiku e këmbrejt këtë që e pranojnë. E pranojnë edhe jashtë, edhe në Zvicër, edhe kudo. Se njerëzit mendojnë, o, Zvicërave të më ndigjonë kështu, ose Gjermania, faktor që ndigjojnë, po ndigjojnë se s'ka pas opcione tjera. Kanë qenë ato konat e vështira atër, kur muzicientat e mi s'kanë mujtë me dëpërtu jashtë, edhe fatkecisht gjithkush u mundu mu marrë me muzikë edhe kanë servu atë që kanë ditë. Fakt festim ju jeni tre vëllezër apo? Tre vëllezër, po. Tre vëllezër që janë edhe instrumentista edhe jeni grup, shkoni me këtë përbërje gjithmonë. Të tretë jemi profesionista. Edhe jeni muzikantë të shkolluar. Edhe jemi muzicianë të shkolluar, edhe Florini është profesor i gitarës, Ferdi është gjithashtu edhe tash edhe profesor i violinës, përndryshe ka studiu në Austri, ka mbaru për violin, po në grupin ton performon edhe si me bateri, që i themi tupana. Si hobi e këtë. Unë përndryshe jem profesionist violinist. Ti je në Filharmoninë e Kosovës. Unë jam në Filharmoninë e Kosovës, ashtu edhe jam edhe mësim dhënës i lëndës violinës, dhe me tonë në shkollë të muzikës, ku në basko jam e angazhume edhe në fakultet të arteve, edhe mundohemi gjithmonë profesionalizmin me esil në për... Në me tonë njësë në thujnë e qyshti edhe operë e njësër e darsëm. Nuk ka jo kur gjo, në qoftë se ti e performon bukur. Në fakt, është edhe detyre jona, me i transmitu publikut edhe popullit muzik të mirë. Në qëpë se na nuk e bojmë atëre... Po, jo, në fakt, ajo s'pëm duke të zhjot, po më duke diska këtë, po, ti je violinist, je i shkolluar si violinist. Ashtu është. Muzik, në fakt, këndimi si... Këndimi ka shumë natural. Këndimi... A, zavënëzohë një herë një këngëtor më ndaj të pëlqejo mbeti? Jo, e interesant, jo, me fësi fëmi, gjithmonë kam pas dëshirë të këndoj. Tash, dëshira, talenti, ose dëshira dhe bukuria e të këndimit, nuk do me thonë gjithmonë që i përpustën. Normalisht, po, gjithë mund të kemi dëshirë, mështë kemi zë. Po, mirë po, në rrasin të mune, masë pare du këndimin, edhe ajo më shtynë pas taj me vepru, edhe normal, edhe une analizoj vetën, se qka pëndodhë, do me thonë me atë asi, edhe njerëzit feedbacku, do me thonë i njerëzve, gjithmonë ka qeni mirë, edhe kemi sukses. Shumë klitëshe, po, violina apo këndimi? Ti i bën dyat paralelisht? Unë i bëj paralelisht. Baza ditore dyat i bën? Po, violina është diçka magjike, dhe me thonë, për një copet drurit të thyër, gjysëm, me nxirë tinguj, ajo është mjeshtri. Këndimi prapë se prapë është natyra të falë, dhe me thonë, zotit aje, pa to edhe shumë shpejt, shumë ma leht mundësh me, dhe me thonë, me disa regullimet vogla, shkollime, mundësh me asi. Por, për me u, po, muzicien, dhe me thonë, instrumentist është pesfish më vështirë, sepse... Me të sfidu, ose me një pyti dikush, ose nuk e di, me një regullë srikt, leje ose violinën, ose këndimin, cilin e zëllë?
Ose se në le violina kish me fitu. A kish me fitu violina? Kish me fitu violina, po është... Po vështë që me këndimin fiton më shumë? Po, këndimi, ne, unë edhe kur kemi fillu me bendin etnoklasik, nëse ju kujtu. Po, pa tjetër. Dhe më thonë, ne kemi fillu me instrumentale, dhe më thonë, ne kemi bot diçka shumë të veçantë në Kosovë. Do të thonë, i kemi gërshetu muzikën klasike, po jo vetëm klasike, edhe melodi të ndryshme evergreen, me muzikën klasike, me disa ura lidhse, edhe vetëm instrumentale kemi performuar. Dhe njerëzit na kanë njohur për ato, shumë i ka pëlqyer. Do të thonë, violina e ka çat fuqi, do të thotë. Mirë, po këndimi është shumë më i afërt me publikun, me njerëzit. Zëri njerëzit, menjëherë e bën publikun më shpejt për vete. Kështu që fuqia transmetuese e zërit është më e shpejt, por e violinës është më e veçantë. Atë këto ne të kombinuara i dëgjojmë edhe tash. Patjetër, faleminderit. Edhe me një këngë, me një këngë dy i bëni. Pa problem sa. Mundeni edhe dy edhe më vazhdu me shumë gjatë. Faleminderit shumë festim. Ty edhe vëllezërve grupi String Thing. Faleminderit shumë. Që ishit sonte në këtë emision. Ne po shputemi për pak marketing për pak sekonda dhe takohemi në skenën qendrore për këta pak minuta që na kanë bërë deri në fund. Kama Chocolate ju prezenton Rebito, qokolatën e gjeneratës së katërt, pas të zezës, të qumshtit dhe të bardhës. Rubi Chocolate është zbulimi më i veçantë i qokolatës në 80 vite të fundit. Eksperiencia e ri me shije intenzive të frutave. Rubito Rubi, Rubito Gold dhe Rubito Milk, shije unike me copëzat të rubinit. Rubito ta kënaq shpirtin. E kemi zgjedhë në mënyrë të mirë, më ju falenderoj që keni qenë sonte bashkë me mua dhe Agronin dhe bashkë me shikues të Radio Televizion Publik Kosovës me këto çokolata nga prodhuesi vendor Komat, të cilët i falenderojmë për mbështetjen që i kanë dhënë në emisionin. Po ta zgjedhë. Edhe merr prej këtyre të vogla në prej gjithë tashijeve. Po gjithë ata mandin për vetë të tashijeve. Edhe gjithë ata që kanë provuar janë dashur kënaqur. Po mund të jesh shumë të mira, gjithta të mira. Ah, okay. Shumë shumë. Për shije zgjojmë. Faleminderit. Pse jo? Po pse vëlla, pe që më hinë politikë mu ka prish shia. E kjo, nuk ka kur gjë, gjithka i ka dy onda, po edhe pozitive në negative. Faleminderit shumë. E kemi edhe këtë sponsorin tjetër, Eriscom, që është një kompani vendore, në fakt që e zhvillon veprimtarinë e vetë edhe në disa shtete në perëndim, pra për ato kompani që kanë biznesin e tyre, mund të prodhojnë reklamën të njëjta kompani, por edhe të distribuojnë mandej të televizionin tona me frekuenca nacionale. E së përfundoj këtu dhuratat e kemi dhe ka një majic për juve me logo në kësë. Allah i vesë kundit se pa të aprun jam me logo është partijës tamë. E kështë i marë mas emisionit. A që kjo se partijës tamë për mdojët. Allah mi lejmë që tu i dyshim gjithë. Jo, mirë e kokjo se me kë po përfundon. Edhe që e veqërën një ahje kërën kërën. Po, jo, dhe jam një të kaqë është të po. Edhe gjyra, e kaqër, bardhe. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit të kaqët mirë sonte. Lonë Zagron, faleminderit. Orkestra, faleminderit e më shumë të kameramanve. Gjithë njerëzve që kanë kontribu për emisionin. Se me dorë që ta në këshën prish ftyrën, dhe pëse s'kena ftyrë shumë, po... Qa që kam bitë? Shumë faleminderit, shumë faleminderit edhe u knaqëm sonte. Edhe ne me ju, në fakt. Valdit e shumë e mirë. Pa morë për asyshë qka qyshte, po... Je pja vizit kartën me që të rast? Të kam një keshë të mirë jashtë politikës. Edhe jam krenor me femna si kur të. Shumë faleminderit. Atëherë emisioni përfundoi me një këngë të interpretuar nga String String, të cilët i falenderojmë sepse gjithmonë na sjellin hare, kënaqësi, derisa i dëgjojmë këngët e tyre, ndërsa bashkë me mua dhe Agronin takoheni nesër në po të njëjtën kohë. Pra, shihemi nesër, mirupafshim, ju paqet një natë mirë, një ditë të mirë nesër deri në takimin tonë në mbrëmje në orën 21. String String. A kanuja të burime, si moj buskaran filja ime. A kanuja të burime, si moj buskaran filja ime. Si moj buskaran filja ime. Nama, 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 ne ofur derime, për kokën e tate, aman, aman e hopa! Muzika
është asha për me qare Më je puj me torën e tatej Ti moj vash basha për me qare Ti moj vash basha për me qare oh, Aman, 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 e o për belive Për kokën e tate, aman, aman, e Sot gjendim këtu në pikën e kontrollit, ku kadetet janë duke mësuar pjesën praktike sa i përket daljes automjetit dhe komunikimin me qytetarët. Kjo fazë e ushtrimit na ndihmon shumë që të mësojmë si të veprojmë trafik, si të komunikojmë me qytetarët pa dalë me tnie dhe si të ndihmojmë ata nëse kanë nevojë. Veoma je važno naučiti komunikaciju sa građanima bez obzira na njihovu etničku pripadnost. Svaka dobra interakcija dovodi do saradnje, što je veoma važno za kosovsku policiju. Internet super i shpejt dhe receiver HD si dhe pako sportive për vetëm 11.5 euro. Telkos, tani me shtrirje në gjithë Kosovën. Apo do në gjumungi për të shekun e vjetër 50 euro i ki, e me 50% zbritje e merë një tri, Komodita Home. Përshëndetje të ndëruar shikues, gjatë minuta në vjem ju njohim e informacionet kryesore të ditës. Presidenti Hashim Thaçi, duke u bazuar në përgjegjësit kushtetuese dhe ligjore, ka marrë vendim që zgjedhjet e parakoshme parlamentare të mbahen më 6 tetor. Në vendimin e nënshkruar, udhëzohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve për Kuvendin e Kosovës, në përputhje me këtë vendim dhe legjislacionin në fuqi, njofton zyra e presidentit. Gjatë ditës, presidenti Thaçi dekretoi shpërndarjen e legjislaturës së 6 të Kuvendit të Republikës së Kosovës. E ndërkohë pas mbledhjes së kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, është vendosur që Vjosa Osmani të jetë kandidate për kryeministre.
kundër kandidatisht e kryetari Gjilanit Lutfi Haziri. Në konferencë, udhëhecit e LDK-s thanë se kjo ishte për zgjedhje me konsensus. Bjosa Osmani do tjetë kandidatja Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryeministre të vendit. Osmani është votuar në mbledhjen e sotme të kryesisë të LDK-s, e cila zgjati 3 orë për të garuar për postin e kryeministrës, derisa kundër kandidat pati Lutfi Hazirin. Kryetari LDK-s Isa Mustafa deklaroi se Bjosa Osmani u votua unanimisht nga antarët e kryesisë. Edhe bi bazën e vullnetit të edhe të propozimet të zotit Lutfi Haziri, jemi përcaktuar që kandidati jonë për kryeministre të Republikës Kosovës, e jo vetëm kandidati për kryeministre e ardhshme e Republikës Kosovës, tjetë zonja Vjosa Osmani. Mediave ju drejtua dhe kandidatja për kryeministre, e cila tha se jo rastësisht, në 30 vitet e fundit, LDK ka qenë përcaktuese e ndërtimit të politikave. Bashkarisht me qytetarët e Kosovës, ta nxjerrim këtë vend nga humnera në të cilën e kanë vendosur njerëz të pandehur.